Ale? Jo, po, jo, po, pse jo? Pse mes me konkuru me punune? E bukur si Jennifer Lopez, pë! Po shihet. E mençme si Ismail Kadare, pë! Po shihet edhe E ajo. fort si pel, pë! Pse mos me punune? Edhe vendosa me konkuru në punë, pë! Për marak vendosa dola, tap si mora dokumentat, shkova valla çova nja 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vena të punës, i çova dokumentat, thash bile kështu atë ditë, ti shtrin rajt mirë. Për marak zotit u gëzova mirë, kur po më thirrin telefon, tha, je ti po, thash, unë jam edhe më thirrin hajde në intervistë, po shkoj në intervistë. E tha, ulu qëtu prite qëtash vje shefi, tha dhe fol me ta, okej, ula, erdh shefi, tha, mirë dita zonjë, thash, mirë dita, thash, unë jam Beti, se nashta din si ke këqyr dokumentat e sene, tha, Beti që je Beti, tha, po në shenjë respekti, po të tham zonjë. O, zot. O nuk e di veç kur të mu ka tërqeth trupi, e të mu kanë shku krejt kimet havas edhe, më të si më depilu, a vëdin, e, kur të mu kanë shku krejt kimet havas, e thash çfarë kulture para me ndë mu më tha zëj, thash, unë e kum konkuru për punë, tha po e di, tha, kështu kushtet e punës, tha janë kështu, thash hajde por, në, tha mas pari do të me ardhë një orë për para në vend punës. Thash pse a ka me rreth, thash unë zilen për me hi punëtorët në vend punës, a çka me ardhë një orë për para. The që janë rregullat. Thash okej. Rregulli i dytë tha dush me punu mas orarit pa pagesë. Thash u vjem, e marr jargonin me veti, pe marr Behramin, po vi po flen në vend punës. Mas orarit punës. Ashtu këtë dhe interesant. Tha që të flej me Behramin, krejt trupim të tërqethet, interesant, krejt kimet hava më shkojnë se që edhe më të si më depilu, a pëtin? Tha e treta, tha dush me punu nën presion. Unë ala thash pe këqyri, o ti zëtni, thash unë, a ku marrë me hi ushtare, a me punu, nën presion veç në ushtri ka, se të komandanti qu, unë gjë dil, këthem, mojt asgjë, tha se në këni. Thash unë ku marrë me punu, tha që të janë kushtet ta marrë menja, hin. Unë nuk e di gja, jum nervozu, e të kapi deren, të rap t'ja në t'ja përplasi për ftyre, veç këm ka me të reza në dërë. Këm ka me të reza në dërë, edhe të ra para me ndëra qelsi i derë, që bëke të ngarang, të ngarang, të ngarang, t'ja shkeli të rang, unë alë qelsi. Edhe dola. Dola rakata, ka shkova të tjetri. Shkova te tjetri, hyna, mirë dita, mirë dita, kur t'ja ka nis. Laka, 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 laka. Nëse një dy laka pi hjeki se pak e zgata, dy ma pak i ka po. Njëjta cene si ai pari, që është laka, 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 thash pua, e t'janë gjithë dhe e skap, ati nuk mujta m'ja përplas për ftyre, se u kthy pak si në kradi, e rroki si që është t'ja përplasi fip, reza tjetër ndërë. Dy, këtë tjera s'ki pas qenë, se nuk moni as traka taka taka hiq, e u nisa te i treti, thash, hajde inshallah për rëka, din, i treti, shkova hina atë trak, thanë që që kjo shefi, kur pe shoh, unë një dili dreq i shkurt, i gjanë, i keq, thash që për heci, a din, edhe, për bëna men, thash, ky i keq i keq, për pare kallam, ka i le madhe, për kush, kush, kush e ka e nina i mirë, asë i mirë, asë i ke, edhe u nala, ula, tha, zëja nisi bam bum bam bum bam bum, tha, çka dole kësaj, çka qiti, thash, kur gjë vallaj, thash, Ferenikli pa të lëj, thash, dola me këqyr, po normal që marrë me konkuru për punë, po për shka? Ferenikli. Tha, duhet këtu kushte, këtu kushte, këtu kushte, këtu kushte, thash, qyre ti, zëtnia, po do këtë, thash, që shit na për parona, e nuk lash sen, ti thash, kështu, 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 s'lash sen, pa i tha, ftyrën për pesë pare ja bona, të kuq allu bo. T'janë gjithë derës, fip, t'ja përplasje, dola, që është e lash të kuq. Ku dola, në këtë gjë, ku ta burri, si tha, ja fiksa në bëllon, të bëshin, ja, tha, qa ka, qa ki, tha vallaj njoni, tha që ti në thirën o kallë, tha i ka met ftyra e kallt e kuqe. E të gëzova, qa që fërë të gëzova për gëzimit, të mu tërqeth trupit, të mu qunë kimet, hava, se dhe më ti si më depilu. Ti pështy që ta digishta ti uli kimet rap, edhe t'ja kom bon. Hasta la vista! Se po shkoj po depiluna.